Viti nuk nisim barë për ta, pasi shiu u adëmtoj të vreshtat. I posidoj 3 hektare 7 hektare, 5 hektare i kam dëmtun nga breshëri, njësa si duket 1 hektare, 20 hektare, 30 hektare është që është pri vrugut, është ajo smundje na këtu i cekim bastër, edhe për saj smundje jo mi dëmtun. Por kjo s'mund t'u afshe gëzimin që kanë vjeçtarët e Rahovecit në ditët e vjeljes që tashmë ka nisur. Këtë vit është pak shtë edhe qmimi ma i mirë, besoj që edhe atë më mbulonat që më kanë dola jo fatkesi. Mazreku thotë se disa herë ka përfituar subvencione nga Ministria e Bujqësisë. Është e pamundur të qëndrosh mes këtyre vreshtave e mos ta kërkosh rrushin e Rahovecit. Nga institucionet kërkohet u dilet më shumë në ndim vreshtareve. Ka benefite, do të të japin subvencione, por asë një nuk jenë të mjaftushme, sepse Kosova dini që kejtë kjo punë që shijet është prej sektorit privat. Bashkë me shoqatën energjia kemi në nëshku një marveshje bashkëpunimi për 3 vjetë dhe verat kosovare janë të prezentume në shpinë botnore të verave në Bordo. Vreshtarët thonë se për shkak të mungesës së rrushit, vjelja e tij këtë vit mund të përfundojë në tetor.